Përshëndetje miq. Mirëseerdhët në episodin e dytë të podcastit informale. Jemi në një ditë ku e gjithë bota islame hynë në muajin e shenjtë të Ramazanit. Dhe prandaj nuk mundeshëm ndryshe se sot kem sot një mësafir të veçantë. Një mik timin, një hoxh të njohur, imam në xhamin e villit në Zvicër. Hoxh Bekim Alimi, i cili ka ardhur prej Zvicre për të bashkëbiseduar sot për këtë një temë shumë të rëndësishme për gjithë ne, por edhe për punën e tij të jashtëzakonshme që e bën atje. Mirëseerdhe Hoxh Bekim. I dashurim, faleminderit, mirë se u gjej dhe ju prefte bara. Faleminderit shumë. Unë ju njoh, në fakt jemi takuar në duket 2020, kur unë erdha në Zvicër si ministri jashtëm në si pjesë fushatës për të nxitur diasporën tonë për të regjistruar. Ishte koha e regjistrimit të popullatës. Edhe atje erdha në xhamin e Vilit, mbajta një ligjërat për njerëzit, edhe aty u takuam ne dy. Edhe pastaj mla për shtypje aktiviteti shumë dimensional i jote. Përveç punës atje në xhami, në Zvicër, shumë aktiv në rrjetet sociale, që do të thotë se ke fut në përdorim gjitha kanalet e komunikimit për të arritë njerëzit, po edhe shumë modern në pikpamjet, në perspektivat tuaja sa i takon predikimeve. Po natyrisht edhe i angazhuar në, si që më ke treguar dikur me komun atje, në bashkëpunim me komunën, bashkëpunim me institucionet tjera. Mundet të fillim të tregosh pak për vete dhe për aktivitetin tënde, pastaj do folim edhe për temat për cilet jemi takuar sot. Për ndryshe prej fshatit në proshten të Tetovës, po gjatë vite në Zvicër. Faleminderit edhe një herë, ju përshëndes juve dhe të gjithë komunitetin musliman për muajin e Ramazanit. Zoti lehtësoft inshallah dhe ju apranoft të gjithëve. Në anë tjetër, shumë selam edhe përshëndetje nga mërgata jonë për ju dhe gjithë bashkëdhetarët tonë, të cilët qëndrojnë në zemrat e atyre njerëzve që janë atje në tokat ku perëndon dielli. Është me rëndësi që t'ua bëjmë me dije të gjithë tyre të cilët na ndjekin dhe juve dhe kanalin tuaj se njerëzit në Mërgat nuk e kanë haruar vendlindjen. Ata gjithmonë janë dhe jetojnë në vendlindje edhe pse duhet përkohësisht të jenë në vend tjetër. Ashtu si kur e shprehe dhe ti, ne vim nga një fshat i vogël, kam kry medresen Shkup të medresen Isabeut dhe pastaj prej këtuit kam jam nisë për në Kairo të Egjiptit, ku kam kryr filozofin islame. Për deri sa prindemi kanë qenë në Zvicër, në atë kohë është dashtë të përfundoj me studimet dhe jam martu dhe kam shku të këprind në Zvicër. Prej asaj kohë, për rastin tim, ose për fatin tim, ka qenë që prindemi kanë mbaruar në afërsi të qytetit të Vilit, atëherë në atë kohë xhamia e Vilit ekzistonte, kishte aktivitete të mira, por nuk kishte imam të regullt, kështu që ishte një shanse e artë për mu që të marë pjesë ati dhe të kandidoj dhe konkuroj për këtë vend të punës. Ashtu edhe ndodhi që nga fillimi u dash që të kry kurset e gjuhës gjermane që për mrenda 13 muajve që ishën në Zvicër kam kry të gjithë nivellet deri në C1-shin dhe diplom që quhet diploma e vogël e Goethes që është mbi C1-shin. Në pas kam nisë më njëherë për kantonin për kthej nga arabishta, nga gjermanishta, gjithësisht arabisht në gjermanisht, shqip në gjermanisht dhe pjesërisht edhe maqonisht kam për kthej një kohë gjatë. Tash edhe ligjëratat i mbaj edhe në gjermanisht atje. Ligjëratat i mbaj edhe në gjermanisht, sidomos ligjëratat e ditës së premte dhe ligjëratat në shkolla ku japim mësim, për shkak se ne kemi në komunitetin tonë përveç shqiptar kemi edhe të tjerë, kemi zviceran të cilët kanë pranuar islamin, kemi nacionalitete të tjera që vinë në xhami ditën e premte, kështu që detyro hemi spaku hudbeja të mbahet në gjuhën gjermane. Nga ana tjetër, që në vitin 2000,
2000, tetor të vitit 2000, kam bërë kërkesë për futjen e mësimbesimit islam në shkollat e qytetit, që unë kam arritur atje në shtator të vitit 98. Dhe me thonë, më njëherë prej tetorit të vitit 2000, kemi nisë të ligjërim në shkollat zvicrane. Në shkollat shtetërore të Zvicrës. Ashtu, shkollat shtetërore të kemë dhënë mësim në klasat e 7, 8, 10, 9. Ajo është fakultative me kërkesë të nxënësve. Të nxënësve dhe të prindërve, që në fakt forma fakultative kishte për qëllim atëherë në qoftë se paraqiten për këtë lëndë, të duhet mrenda 3 javësh të kujtohen në qoftë se do të vazhdojnë, nëse jo në qoftë se vazhdojnë, atëherë pas bëhet lëndë e obligueshme dhe kanë pasur notën në çka quhet në ditarin, kanë pas mungesat në orën time të regjistruara dhe sjellja e nxënësve dhe gjithë të tjera të cilat kanë ndodhur. Kam filluar të jap mësim në 4 shkolla të ndryshme në 2 qytete pranë dhe kemi arritur deri në 17 orë në javët që kemi dhënë mësim aty. Për deri sa një mësues i rregullt ka dikon 23 deri 25 orë në javë. Edhe kjo ishte krejt krahas aktiviteteve të detyrës së imamit edhe punë të cilat bëhen në këtë kontekst. Ty biseduam parës ka diku 10% vetëm në vill, 10% shqiptar, po ato janë të Maqedonisë veriut apo në përgjithësi i llogarit. Sa ka prej këtu në vetëm në vill për shembull? Nuk kemi statistika të caktuara për shkak se edhe komuna e qytetit të Vilit nuk bën numërimin e statistikave në formë të shteteve prej nga vinë. Por ata që e dim që është shënuar nga enti i integrimit të qytetit të Vilit se ka dikund 14.9% janë musliman në qytetin e Vilit dhe në bazë të saj parafërsisht në bazë të asaj që ne e shohem dhe frekuentojnë njerëzit tek ne, 9-10% janë shqiptarë. Detyrimisht mund të thëmë se janë gjysma e tyre nga Kosova dhe gjysma nga Maqedonia. Hoxh, flasim pak për Ramazanin. Ne sonte e fillojmë muajin e shenjtë. Këtu në Shkup ndryshon gjithçka. Ndryshon ritmi i jetës, ndryshon ndjenja e njerëzve, emocionet e njerëzve, karshi solidaritetit, karshi punëve të mira. Çka mund na thosh në fillim për Ramazanin para se të hym për jetën shoqërore dhe si organizohen njerëzit në këtë muaj? Ndryshimet të cilat bëhen në Shkupe dhe më gjërë është një efekt pozitiv i Ramazanit që sjellë dhe në qofë se me të vërtet shifni kështu ndryshime në shoqëri të dini se efekti ka reagu gjithësisht rezultatet dukesh në shoqëri dhe kjo është mirë. Ramazan ose fjala Ramadan që rrjedh nga dy burime fjales arabe ose nga Ramat që dhe më thëtë një zalin zet i cili për afërsisht përshkruan thatësinë dhe ngjetësinë e lukthit të njeriut gjatë kohës së agjërimit. Dhe kjo është muaji i 9 në kalendarin islam, të cilën ka ekzistuar edhe përpara se të vinte pejgamberi Allahut në këtë format, duke u trajtuar si një nga muajt e shenjtë të kalendarit arab të kësaj herë. Në anën tjetër kemi agjërimin, i cili quhet një përmbajtje e njeriut e besimtarit nga elementet të caktuara në kohë të caktuar, pra përmbahem nga ushqimi prej deri. Dhe kjo përmbajtje quhet imsak, që e titullojmë imsakun në mbrëmje, që përfundojmë me të ushqirit, për shkak se aty, prej çati momentit përmbahemi më nga ushqimi dhe kështu me radhë, kështu me radhë. Dhe ai nga ajo është interesante, kalon edhe fjala imsakie, nga cilën varim në murr dhe po i marrim të gjithë dhënat edhe kështu me radhë. Muaji i agjërimit nuk mund të më thonë kujtë më tepër përveç asaj që ka thënë Zoti dhe atë e ka qelluar në formë më të përkryer, ku thotë muaji i agjërimit është muaji në cilin ka zbritur Kurani, në cilin është udhërfyes për ju, në cilin ju sjell bereqetet ndryshme, po njerëzit në varr ata i kuptojnë këto të mira dhe bereqetet të cilat ju sjellin. Dimensioni i saj mund të jetë i lloj-llojshëm, sidomos këto bereqete të cilat në formë më të thjeshtë të shprehim te njerëzit, ne
Kënjëherë nuk i hetojmë se çfarë të mira sjell Ramazani dhe pejgamberi Allahu thotë po të dinin muslimanët se çfarë të mira ju sjell Ramazani, do të urronin që të ishte krejt viti Ramazan. Në këtë aspekt merrni shifnjë procesin që njeriu hyn në veçërim fizik dhe në veçëqetësim psiqik në muajin e Ramazanit. Duhet me konsideru këtë një bereqet të Zotit. Në qofë se do të kontaktonit me sigurin, do shtë edhe disa mjek dhe psikolog në këtë aspekt, do ju tregojnë... Një mjek vetë është. Mashallah. Do ju tregojnë me siguri se qëfar formati sjellë Ramazani në organizmin e njeri o dhe agjerimin e një organizmin. Po, tash një prej sa lexoj dietave cilët mos tepër përdoret, është ajo që quhet intermittent fasting, ose agjerim i intermittent, që në një mënyrë i përngjon shumë mënyrës së ushqyerit në Ramazan. Sidomos 16:8. 16, saktë, për 16:8 kisha fjalën. Edhe është më interesante bujar se 16:8 është zbuluar nga disa universitete, është punu sidomos nga Universiteti i Vienës, kur kanë hyrë me pyetjen kritike sa nuk është tepruar që njerëzit gjatë periudhës së verës të agjërojnë 16 orë. Mm-hmm. Edhe a nuk është kjo pak tepër? Dhe a nuk është ndoshta pa ujë dhe kështu me radhë, a nuk e dëmton organizmin tepër. Kemi qenë dakord që në shekullin 20 se agjërimi sjell diçka për njerëzin, por 16 orë gjatë periudhës së kohës kjo është e tepruar. Dhe kjo ka sjell eksakt këtë lloj rezultatin se 16:8 tash po na bëhet një trend. Sakt, sakt, do të them, unë njoh njerëz, po dhe si mjek, më pyesin zakonisht për llojet e dietave. Edhe nga praktika e di se një prej më efikase është 16:8. Edhe në këtë drejtim deshta edhe të pyes për agjërimin si përfitim për jetën e njerëzve, jo vetëm atë transcendentale për jetën tjetër. Përveç aspektit shëndetësor, mendoj që është shumë e rëndësishme edhe fakti i kontrollit mbi vetveten, kontrollin që e ushtron gjatë praktikimit të agjërimit. Vet disiplina. Çka mund thoni në këtë drejtim? Gjithçka, dhe tash në mesin e të mirave që agjërimi i sjell, përveç jetës pas vdekjes, përveç dhuratave që i presim prej Zotit, përveç aspektit shëndesor. Vet disiplina është një element i cili mësohet në institucionet të shumëta në perëndim, si do duhet, sidomos njerëzit të cilët janë të varur me vashmëri të lloj-llojshme, dhe ata i shtynë nëpër programe të lloj-llojshme me vite me radhë që të mësojnë vet disiplinën. Dhe thjesht, pse titullon Zoti se agjërimi është imi dhe unë shpërblej për te? Ka për qëllim se njeriu këtu nuk ka kontrol nga askush në qofë se agjëron ose jo. Këtu është forma që të mësoj njeriu vetë kontrolin o këtu o ku. Dhe rastin këtë, për shembol, një mazdite të ditës agjërimit, askush nuk të ndje këti që tia do të pish pakuja po jo. Dhe mendimet edhe gjithë këto të qëtë që quhet në gjuhën e popullit vezveset që të hynë në krye, a do të prishi ajo, a më shikon dikush ajo, kjo është pointi të cilin agjerimi të mëson mas mire. Në qofë se shikojmë vetë disiplinën edhe vetë kontrolin, edhe të qështja e agjerimit edhe të qështja e namazëve dhe lutjeve që i kemi të pesten në kohë të caktuar, dhe Zoti thotë janë këto, namazë është bëjuve obligim në kohë të caktuar. Vetë ruajtja e kujdesit të terminit të namazit në kohë të caktuar është disiplinë për besimtarin musliman, në qofë se e kuptojmë si të tilë. Në qofë se donë të marrësh aspekt tjetër të vetë disiplinës në agjërim, është çështja e ushqimit. Në qofë se ne do të qelim iftar në mbrëmje, mos me thonë do të prishim agjërimin, në qofë se do të hapim iftar në mbrëmje, në bazë të disiplinës profetike, thotë do të hapim iftar me hurma, pra me glikos, do të pim ujë, dhe në moment do të japish 5-10 minuta kohë lukthit tënë që të falish namazin akshamit, dhe pastaj do të ulesh për me hangër. Dhe në qofë se e ja spjegojmë një zvitranit, këtë format, si kur e ka spjegu për nga meri, thëtë po, jam dakord, dhe është shumë e bukur. Në qofë se i thuem se ne ulemi dhe ham atë sa mund të levizim për e vendit, thëtë kjo nuk mund të me konë agjerim. Pra, forma vetë disiplinës
në këtë kontekst, është në çdo ditë dhe në çdo minutë të agjërimit në qoftë se duam të mësojmë për sa. Do të thonë, e para shëndeti, e dyta vetë kontrolli dhe vetë disiplina, po një dimension tjetër është edhe solidarizimi, që është më i theksuar ose në fakt inkurajohet para se gjithash në këtë muaj. Si e fut këtë pjesë në dimensionin e përgjithshëm të ndryshimit të sjelljes, karakterit njeriut në këtë muaj? Ju dini se njeriu është një qenie sociale, edhe nuk mund të ekzistojë pa njerëz të tjerë edhe pa krijesa të tjera. Ashtu jemi të krijuar. Dhe Zoti e din më së miri se si na ka krijuar. Andaj në këtë muaj të agjërimit futi si obligim pagesën e fitrave që i quajmë ne gjithsisht ushqim. Fjala fitr rrjedh prej iftar. Iftar është ushqim. Dhe ne kemi fitr bajramin, që është festa e ushqimit gjithsisht e bollokut dhe solidarizimit. Më pas, krahas i fitrave të cilët paguajnë fitra, koncepti i fitrave në Ramazan është që njeriu që ka agjëruar, thët pejgamberi alayhissalam në një hadith, që agjërimi i agjëruesit është midis qiellit dhe tokës përderisa nuk i ka ushqyer në të varfër me dy ushqime, pra me një fitër. Detyrimisht, për të pranuar lutja jute dhe agjërimi i si koncept fetar, të shtin Zoti edhe me dhënë diçka për këtë. Pra futën elementin e jo egoizmit, futën elementin e solidaritetit mrenda, si pjesë e ibadetit, si pjesë e adhurimit. Pika dytë, është traditë tek muslimanët që zekatin vjetor të ndajnë në Ramazan. Dhe aty detyrimisht të fut se zekati është një prej obligimeve fetare. Dhe ti dëshiron që kjo të bëhet në muajin në cilën ti agjëron, duke shpresuar që vlera e saj shumë fishohet në muajin e agjërimit. Mpas, përveç asaj, njerëzit janë të ushtruar dhe një tradit e mirë fetare apo tradit quajsh kulturore është që njerëzit ftojnë njëri tjetrin për iftare, për darka. Kjo është një solidaritet i tyre duke e ftuar cilin do, qoftë të afërmin, qoftë jo të afërmin, për shkak se një prej vlerave të mëdha në Islam, thotë pejgamberi sa është ushqimi ndaj të tjerëve, me shpërndar ushqim. Kjo është një prej vlerave më të mëdha. Çështja e solidaritetit në Islam dhe kujdesin ndaj të tjerëve është një pikë elementare në fenë tonë, në traditat tona, në kombin tonë. Ne nuk kemi nguru asnjëherë që ne të kujdesim ndaj fëmijëve, edhe në qoftë se njerëzit nuk kanë pasur një bollok të shumtë, po prapse prap një sopë të bukës. Më lejon një shembull të ta sjelli. Po ne e dim për bajramin kur ka ardhur dhe kanë bënë nonat plakat tona do kulaç, do maje me erë që i vinte e që detyronte ti të shkosh në 40 shtëpi me ndajtë edhe kështu me radhë. Po kjo është pjesë e kulturës tonë dhe solidariteti ka qenë niveli numër 1 me ne dhe kjo uroj që të vazhdojë edhe më të tjerë. Po, është një thënie profetike që thotë në muajin e Ramazanit lidhen djajt me zinxhir, hapen dyert e parajsës. Po, si spjegohet që edhe në shoqërinë tonë, muajin e agjërimit, ndodhin gjërat të cilët janë të pahishme, bile ka dhe situatat vrasjeve gjatë agjërimit, si mundet që këto mësime të agjerimit mos të kuptohen vetëm në aspekt të jetës tjetër, botës tjetër, po të miren si mesazhe për mënyrën e sjelljes, mënyrën e funksionimit në një shoqëri? Bujar, në qafë se e merë ajetin e Kuranit që përmendet në surën Bakare dhe ne e lexojmë në namaz për herë dhe thojmë Zoti na jep të mira në dunja dhe na jep të mira në ahiret. Në vit parë Zoti e përmendën në dunjan, na jep të mira këtu ku jemi të jetu. Dhe kjo është një kontrast i atyre të cilët nga njëherë kanë supozu se dunjaja nuk është për ne. Për ne është vetëm ahireti. Pra ne nuk duhet veshim me një këmisht bardhë dhe kështu me radhë. Kjo është tjetër kundër është për ne. Mirë po Zoti e përmend se të mirat
të lipish për deri sa je në jetë të lipish në i këtu në dunja, pastaj vjen bota tjetër. Pra reflektimi i këtyre ibadeteve dhe reflektimi i këtyre gjërave duhet me qenë në vit par për dunjan. Në qofë se unë e tituloj ibadetet dhe adhurimet tona që i bëjmë, unë i tituloj Red Bull i jetës për para vdekjes. Mm-hmm. Në vend që të marim energji prej Red Bullit, të marim energji prej agjerimit, prej namazit, prej një sadakas, prej një përgdeljes, kryse një jetimit, për një kujdesin dhe i kojshis, dhe kështë më ratë. Për shkak se detyrimisht edhe ti tash në këtë moment, dhe shpesoj që kamera të të kap, për derisa e përmendim këtë, ti të shkëlqen ftyra. Njeri ju kur jep, nuk i dhrohet. I shkëlqen fëtyra, në fakt, në bas të logikës së shëndosh dhe filozofis, ti je të hump se ke 100 euro më pak. Mm-hmm. Mirë po është interesant se reflektimi është ndryshe. Në fakt, njëri ju kur hump, zymtohet, mrolet, dhe në këtë ras nuk është ashtu. Pra pse, përshkak se reflekti i fëmijëve të cilën i gëzohet qësaj dhuratës tënde, reflekton drejt për drejtë në shpirtin tënd. Edhe kësa i thuin që njëri ju kur bënd t'i jep diçka, dhe duhet të ketë parasysh të bëjnë jetë se kjo para dhe kjo ushqim mbrin të zoti për parasit të mbrin të kiskamnori. Dhe në moment që shtin mbushësin e telefonit të në rrim, fillon të ndryqoj. Në atë moment fillon të ndryqoj ftyra jote se kjo kam rrinë në vit par dikun tjetër. Mm-hmm. Si mund të reflektojnë të punë në dunja për para se të agjerojmë ne për ahiretin? Pra, korrigjimi dhe përmisimi i veprave tona në dunja është vije e par për para se të mrim në ahiret. Dhe nuk e haroj çështjen pyetjen e bukur që e parashtrove sidomos konceptit filozofik këtu. Në qofë se shkojmë në ato se pse bohën vepra të këshia edhe pse shejtan dhe gjajt janë të lidhura. Në qofë se Ademi bëri gabim në gjennet, Ademi a.s. gjithësisht, simbas traditës islame nuk quhet gabim për lëshim ose hares, si do që qofë. Kur bëri këtë hares, kush e shtiu që të bëj hares? Shejtani? Mundet, shkak se shejtani ekzistonte. Kur bëni shejtani gabim dhe nuk ju për ul Ademit, kush e shtiu shejtanin të bëje gabim, një shejtan tjetër? Apo vet egoja? Këtu flasim për egon dhe flasim për dy sulme që njeriu i ka ose dy sprova që njeriu i ka në jetën e tij që të kaloj këtë testim dhe këtë provim të dynjas. Sprova e parë janë vezveset të cilat vinë vërtet për shejtanit, por ajo më bazore që është egoja jonë personale. Dhe tash, në qoftë se Zoti na ndihmon gjatë Ramazanit që mos bëjmë vepra të këqija, na largon këtë vezvesën, duke lëshuar një rahati dhe kënaqësi dhe një atmosferë të Ramazanit, mirë po egon ton personale ende duhet ne ta korrigjojmë këtë. Dhe kjo ego është ajo që shumë për njerëzve i ka shkatruar. Ojo, mesajet fetare, që ofshin profetike, që ofshin kuranore, unë besoj që janë atë që thatë ju para se gjithash për të reguluar jetën e njerëzve, lumëturin e njerëzve, mardhënjet qoqërore këtu. Për shembul, fjale e par kuranore, ikre, ledzo, këtu po të përfundonte, do ishte e mjaftushme. Vetëm pas fjales ledzo, se leximi është burimi i gjithçkaj. Unë fëmijëve të mi u them, nëse u amësoj disiplinën ose shprehin të lexoni, nuk kam asnjë breng për ju, nuk kam dert a keni mjete financiare, çfarë të ardhme do keni, vetëm nëse mundet të instaloj të ju shprehin të ledzoni, se po ledzuat ju do e kuptoni botën dhe pastaj mbi atë kuptim ju do të keni sukses. Është një shembul, deri diku më duket vitin 900 pas arabët kanë qenë kryesisht janë marrë me matematikë. Qendra e matematikës dhe astronomisë ka qenë në Bagdad. Thuhet që 2/3 e yjeve kanë emra arab. Çfarë ndodh? Në vitin 900 një dietar, tash unë do them nën thojza dietar, e shkruan një libër fetar ku thot numrat janë të djallit. Prej atij momenti fillojnë arabët që më pak të miren me matematikë, më pak të miren me astronomi. Nuk e di sa është e sakt kjo story, e kam lexuar diku, po thuhet se prej ati momenti,
bie ndikimi i komunitetit arab në shkencë, në zhvillimin e shkencës. Çfarë dua të them këtu? E ke burimin lexo. Unë besoj që shkenca është burim i rëndësishëm i dijes edhe i njohurisë. Mirë po, keni edhe pseudo dietar të cilët ndoshta kanë qenë instrumente të regjimeve të ndryshme për të devijuar. Si mund njerëzit të mbrohen nga interpretimet e gabuara ose si mund të prioritizohen mesazhe të cilët do t'i bëjnë njerëzit të dishëm, do t'i bëjnë njerëzit të suksesshëm, do t'i bëjnë njerëzit të lumtur. Detyrimisht, njëri prej dietarëve arab i cili quhet babau i matematikës është Khavarizmi, i cili është interesante për para disa muajve në gazetën qendrore të Zvicrës në Zürich ka paraqitur se mos ishte Khavarizmi nuk do të kishim internet sot. Dhe ka pas një artikull interesant të shënuar në këtë kontekst dhe kështu me radhë. Nuk di në qoftë se vetëm një faktori, vetëm një pseudo dietar ka shkruar që numrat mund të jenë të djallit dhe shejtanit, në qoftë se komplet ajo ka bën plasjen e një civilizimi të caktuar në këtë kontekst. U mendoj se aty luajnë më shumë faktor rolin kyç, sidomos përhapja e ose ekspansioni i islamit gjithandej, pastaj futja e elementeve të ndryshme, futja e elementeve politike, rramja e zhvillimit të mjaftueshëm financiar dhe të njëjtën kohë edhe shkencor, mos investimi i mjaftueshëm në aspektin shkencor, cilën detyrimisht dua dëshiroj vendeve tona që një pjesë e madhe e buxhetit ton të zhitet, të futet, të investohet për shkencë dhe për universitetet tona dhe kështu me radhë. Mos investimi Harun al-Rashidi ka nxit dijen duke thënë kush për juve do të më sjell një libër të përkthyer ose të shkruar edhe vendon në kantarin tim aq sa peshon aq ari ka. Dhe kjo i ka dhënë me të madhe dijes dhe shkencës që më vonë kalifët e arshëm nuk e kanë bërë këtë dhe kanë filluar investimet të bëjnë në vende të gabuara. Aspekti tjetër që e përmend e bujarë është sidomos rasti i mësimit, leximit që e ka kërkuar Zoti ditën e parë pejgamberit. Është interesante që ta analizojmë bashkërisht se a ka dashur Zoti këtë pejgamber, këtë Muhammed në Mekë ta bëjë filozof, ta bëjë shkencëtar, apo ka dashur që ta bëjë pejgamber. Në qoftë se ka dashur që ta bëjë pejgamber, sikur që është bë, është dashur me i thënë beso, jo mëso. Rezultati tregon se po të kishte thënë beso, dhe sikur shpreh pejgamberi sa meleku që më tha që të lexoj, ishte krejt horizonti, unë nuk shihnja ku gjë tjetër përveç Gjibrilit. Dhe po të kisha ardhur një fuqi kaq e madhe, ti thonte njeriu kaq të vogël, beso, çka do të bënte ki? Do të thonte nuk besoj? Ki do duheshte të besoj detyrimisht deri më sot, do të ishim në akuzën se besimi jon është dhënë me dhunë. Dhe besimi nuk jepet me dhunë as në normat internacionale, as në rregullt, as kundër, është kundërligjor. Mirpo, në qoftë se i thuash fëmijës lexo, dhe mëso, dhe detyrimisht ki me lexu dhe me mësu, këtu nuk të ka pas një liqë. Dhe është interesante se këtë format dhe këtë dimenzion e ka sjellur Kurani që në fillim, duke u bën njerëzve me dije se pa marrë parasysh sa do të ngritesh, në cilën dolëmi që do të ngritesh, ti do të kuptosh bazën e shkencës edhe do të kuptosh nga vjen shkenca, ku e ka burimin. Sot do të ishte shumë me rëndësi institucionet të cilat ekzistojnë të erujnë qiltërin e dijes, të kenë kujdes cilët libra shtypen dhe kush boton libra, të kenë kujdes nga ku paguhen të libra dhe qëfar ndikimi politik, qëfar ndikimi sekti janë kanë dhe kështu më radhë. Populata si populat, një hoqë si një hoqë, një gjami si një gjami, nuk do të ketë mundësi të ketë kontrol mbi këtë çështje. Dhe më thon për në Zvicër për shembull, si e monitoroni këtë fare. Që të ketë interpretime të duhura të cilët janë në funksion të zhvillimit përgjithshëm. Në kontroll të caktuar të librave të shtypit të kësaj rrad nuk kemi. Fare nuk kemi. Por unë falenderoj në një an po ashtu edhe të them legislativin dhe gjithë institucionet që funksionojnë atje, të cilët prej neve pjesërisht kërkojnë që interpretimi jonë, që
të them predikimi jon të jetë faktikisht aktual, të jetë me shkollim të caktuar, kërkojmë prej neve si imam të bëjmë trajnime kohë mbas kohë, të jemi të ushtruar, bashkia islame që quhet KMSZ atje që lëndi përshëndes edhe kryetarin e saj, vazhdon çdo vit me trajnimin e imamëve në lëmi të caktuara dhe në lëmi jo vetëm teologjike. Aspekti psikologjik, aspekti viziteve të smurve, aspekti i shkollimit, aspekti kështu me radhë, dhe këto bëjnë trajnimin dhe pjekurin e nivelit të klerikëve. Në këtë moment, këto klerik e shohën në realitetin, e shohën vendin ku jetojnë, e shohën funksionalitetin e vendit, e shohën Kur'anin, e shohën xhamatin, dhe fillojnë në bazë të kësaj të jenë të pjekur. Ju e përmenda rastin e numrave dhe djalit, ju e dini që të kaluarën para si gjithasht në sistemin para prak në komunizm, flitet që kanë tentuar që në përmjet hoxhallarve tentojnë të njerëzit t'im bajnë, shqiptarët para si gjithasht t'im bajnë largë shkollave, që dhe thot se mësimi fetar, imamat, ka një ndikim shumë të fuqishëm të populatës. Dhe ata mund t'jenë instrumenti progresit një populli, po mund t'jenë edhe instrumenti ngadalsimit progresit. Këto janë pikë pamjet e mia, se nëse do tentojmë që në thelb të predikimit ta kemi leximin, shkollimin dhe mbi të ta ndërtojmë mirësjelljen e cila del nga mësimet fetare për cilën fole ti paraprakisht solidaritetin, raportet mbrenda familjare, po edhe solidaritetin me të tjerët, unë nuk besoj që në këto hadithet profetike flitet solidariteti vetëm ndaj mbrenda llojit, po edhe ndaj të tjerëve. Dhe veçanërisht në shtete multietnike, në shoqëri multietnike, nëse ne do të i shprehim këto vlera ndaj të tjerëve, mendoj që edhe mesazhi do jetë më i fuqishëm, po edhe jeta e njerëzve do jetë më e mirë. Dhe prandaj kujtoj që është shumë e rëndësishme se edhe pse realisht ftova ty për shkak se ta di mesazhin që bën, edhe kujtoj që kjo është rëndësishme se si ti prioritizojmë interpretimet të cilat nxisin progresin e shoqërisë. Tash, nuk e di, ne mund dallohemi këtu në qendrim sa i takon rregullimit shtetëror. Unë jam personalisht për rregullim shekullar, që shteti të udhëhiqet në bazë të ligjeve të cilët janë të dakorduara mes komuniteteve, feja të ketë rolin e vetë dhe të futet në funksion të zhvillimit dhe lumturisë së njerëzve. Si e interpreton çështjen e shekularitetit të shoqërive dhe shteteve dhe ndikimit të fesë në jetën politike? Deri ku? Deri te obori i shtëpisë, në lagjet apo edhe në qeverisjen qendrore? Në qofë se më lejon një pik të përmendi atë të cilën feja dhe aspektet fetare që neve në obligojnë jo të jemi të mirësjellte dhe të kujdesshëm dhe solidar vetëm ndaj gjirit familjar, por që flet edhe më gjërë, bile edhe për komunitetet tjera, një prej pikave që është shumë kyqe të ne në vilë, sidomos kur ne në ditë bajramit, për shembull në qendër të qytetit, qëndrojmë me 5000 ëmbëlsira dhe kushdo që kalon afër atij. Për gjithë kushdo që kalon atij afër, ne lëshojm dikon si panajrë bën ja. Lutem, edhe flasim për një hapësirë për 200 metra gjatësinë të diant me ëmbëlsira të lloj-llojshme dhe me plot musliman dhe muslimane shqiptar dhe shqiptare me valle kombëtare në mes të kësaj radhë dhe kërkojmë detyrimisht kontakt. Shumë e bukur kjo. Dhe
Dhe kjo është prej une nuk e kam të shpyrë prej kërës nuk e kemi, nuk e kemi këtu, për shembull. Dhe t'u aksha preferu, detyrimisht, në qendër të Shkupit, në gjdo bajram është e mirë, dhe afare nuk duhet të bleni askund baklava, për shkak se vetëm një afton që t'ju thuem gjemateve, njërës dëshirem t'ju japim komshive ton baklava. Kjo, ju e keni nisi tradita, po është në gjithë... Jo, kjo është në vilë, tek ne, edhe funksionon, ne ju duhet njërzve grave t'ju thuem, ju lutem në pregadit një ambërsira, pa marë parasi që farja, ose ambërsirët e bajrami që i ki pas dje, ruaj në frigorifer, nesër do të nësilni, pa prekur, ne do t'i shpërndajmë njerëzve. Dhe me 5.000 ëmbëlsira bëjmë fjalë, dhe bëjmë fjalë me pjesëmarrje të personaliteteve të larta politike që janë aty. Aspekti i të quajturit të shekullor, gjithë si sekularizimi, është, natyrisht është një debat edhe në rrjedhat islame, a duhet islami të udhëheqë me këte, a duhet të kemi shtetet fetare dhe apo shtetet sekulare, ndarja e fesë prej politikës edhe prej shtetet dhe kështu me radhë. Është një debat natyrisht në islam. Mirë po, është interesante se në qoftë se do t'i hudhim një shikim mbas katër kalifëve të cilët kanë qenë, më thonë kone pejgamberët dhe katër kalifët, të gjithë perandoria osmane, e gjithë perandoria të them abasite dhe emevite, ose omajadën që quhet, është interesante se imami i kohës, do të ta quhem për shembull imam Shafiun, ose që është një për themeluzëve të mezhebeve, ose që e marim imam e Buhanifën, kanë vdek në burgjet e udhëheqësve shtetëror, po ki nuk ka qenë udhëheqësi shtetëror si imami dhe themeluzi mezhebit, po ka qenë faktikisht ka qenë në burgun e politikanit, që flasim në këtë drejtim prej asaj kohë ka fillu që të bëjnë ndarje në islam, për dallim nga krishterizmi, sidomos në cilën në kohën e renesancës dhe kështu me radhë flasim për një ndarje. Në kohën e perandorisë osmane asnjëherë imami ose kleriku më i madh nuk ka qenë udhëheqësi, por ka qenë gjithmonë një nga prejarësit e... Rohan, që në burim ka një ndarje mes shtetit dhe fesë? Prej kohës Muaviut e kënde ka fillu që kjo të ketë faktikisht udhëheqësi arshëm, kalifi arshëm nuk ka qenë klerik, po ka qenë faktikisht prejardhës i familjes filane dhe filane dhe filane, dhe kjo ka vazhdu deri sot. Ka punime interesante, se domos në Stambul, në lidhje me ndarjen e shtetit nga feja, që si domos të cilët parashkruin në shtetin Osman, si ka funksionu kjo ndarje dhe kështu. Ne fundit ne jetojmë në perëndim dhe atje është çështja shumë qartë e definuar dhe fetë nuk duhet të përzihen në politikë. Mirë po, në aspektin tjetër unë po shoh se politika të them rajonale ndihmon bashkësive fetare. Neve në ndihmon për shembull kyçja e imamëve në spitale dhe vizita e si kyçën në spital. Domethënë në çdo të premte unë dhe 2-3 kolegë tjerë në spitalin qendror të vilit dhe të kantonit, shkojmë vizitojmë të smun tonë mërenda me program. Me kërkes të smurva apo për shtetit? Për shtetit, nga se ata e kanë në aspektin krishterë që më herët. Dhe ne kemi të njëjtën program, implementohet tek ne, bëjmë shkollime dhe trajnime të caktuara dhe ne kemi tërë ditën, ne kemi sistemin tonë, kemi kompjuterin, kemi qasje në të dhonat e pacienteve komplet ati, nxjerrim listën e muslimanëve dhe kalojmë tërë pas ditën në spital duke i vizituar njërin dhe tjetrin, duke pim një kafe me njërin, duke i lexuar një ajet të Kur'anit. Të lutem, kjo është që është baza kryesore. Shumë e bukur. Neve naftojmë po ashtu në përburgje njërzit të cilet kanë bo kriminalitet të caktuar, prapse prap të hi imami mrenda dhe të bisedojmë me ta. Kjo është faktikisht shtytje politike dhe këtë patën e nuk do të mundshim të bëjmë. Në aspekt në tjetër, futja e lëndës mësimore në përshkollat zvicrane publike, kjo është natyrisht dakordim politik, se patën e nuk do të mund të bëjmë. Në anën tjetër, liria e të shprehurit dhe besimit është në nivel të lartë, nuk vinë kush neve në xhamiat në kontrolluar që kemi të folë dhe që kasimi të folë. Po çështje në radikalizimit, si e trajtojnë atje? Në bast par, në vit par, unë e kështë thonë se çështje e radikalizimit, Zvicra investon fonde të majme për trajnimin dhe analizat prej ka vinë kjo në bast parë. Unë kam pas knacin dhe mundësin që ma shumë institucione zvicrane të
të trajnoj dhe të përgadis duke filluar prej policisë së kantonit dhe duke filluar prej policisë së Zürichut dhe kështu me radhë në bazë të një imamit nga mund vin këta lloj. Në bazë timin bujar radikalizimi vin para së gjithash nga një identitet i ngatruar. Një person i cili nuk ka një identitet të qartë, një person i cili nuk ka një shkollim të qartë, nuk ka një perspektivë të qartë, po kërcen prej kështu dhe andej, dhe nuk është i ngjitur në qiell, as në tokë, lundron dikundi. Këto personalitete janë më të rrezikshme për çështjen e radikalizmit. Në anën tjetër, radikalizmi është një prej bazës së cilën pjesërisht tek njeriu me qenë pak më radikal është edhe i lindur. Në qoftë se ka qenë jashtë aspektit fetar radikal, është edhe në aspektin fetar radikal. Në qoftë se është radikal në nuk di çka në pozitje të shpejtë është edhe këtu. Këtu ka një çështje e varshmërisë të cilën duhet punohet në atë aspekt. Xhamiat dhe imamat dhe komplet komiteti musliman në Zvicër është mendimi se radikalizmi në vit par i dëmton, e dëmton dhe i dëmton interesat e muslimanëve atje. Dhe në vit të ditë në qafë se do të shpërthej një bombë zot në rruj, ku do që tjetë, do të kap ati musliman dhe jo musliman. Nuk do të përjashtoj një bombë këtë për ati tjetëri dhe kështë mëral. Andaj ne me të madhe thirim njerëzit të dashur njerës ju jetoni në shtetet cilat institucionet janë në nivel më të përkryer, në shtetet në cilat universitetet janë në nivele më të larta, andaj shfrytëzoni të mirat të cilat i keni si qytetar të këti vendit, rrituni shkencarisht, rrituni në kultur, rrituni në financa dhe kështë mëral, dhe pastaj do të mërish më një pik në cilat i do të mund të analizoj. Hoxha i përmende unë hoxha të thiri bekim i përmende grot ledzëja dje në ekonomist titulli ishte shtetet të cilet grot janë nuk kanë drejtat e plota janë më të varfëra edhe kishim bë analiz shkencore, statistikore atje ku grot nuk kanë drejtat e barabarta me bura janë më të varfra. Numër një ishte më duket Sudan, Afganistan dhe vinte deri te Finlanda me poena, këshim bërë, deri 16 poena ishte situata më e fështirë, zero Finlanda me drejtat barabarta dhe si shtetë më i zhvilluar. Që dhe më thonë, kjo është shkencë tani ma, që gratë nuk mund tjenë në nivel ndryshe sa i takon mundësis për të bërë pjesë aktive e shoqërisë. Si e shef feja këtë punë? Tu kemi dy nivele që mund të bisedojmë, si e shohen muslimanët edhe si e shohë islami. Dhe andaj në debatet e mija që i kam edhe pjesërisht në televizionet e Zvicrës, mundohem detyrimisht të ndaj midis asaj që është kuranore islame dhe midis asaj që është muslimane. Dhe ky musliman mund të vijë nga Turqia, mund të vijë nga Maqedonia, mund të vijë nga Afganistani, mund të vijë nga shumë, dhe ky me vete detyrimisht se sjell një pjesë të islamit edhe një pjesë të madhe të Afganistanit, të kulturës, të traditës, të shkencës, ngriqjes të mos ngriqjes të dhe kështu me radhë. Unë po përgjigjem njerë atë që tha ti, si është feja, si është islami. Bujar, si ta merr mendja ti në qoftë se kryetari i bashkisë islame në Shkup, ose reisi, del çdo mëngjes në Shkup dhe vrapon me gruan e tij rreth trotuarëve të këtu të veshur mirë dhe vrapojnë. Çfarë është reflektimi dhe si do ta shohin njerëzit këtë situatë? Dhe në çfarë pozite do ta qesin këtë njerëj? Apo në fshatin tim ku jetoj unë apo pa marr parasysh. Pejgamberi Allahut ka një dy hadithe të cilën thotë se ka bën garim në vrap me Hazreti Aishën në Mekë. Dhe pastaj kur ka bërë për zditi në Medine ka kaluar Aisha, kurse në Mekë ka humbur. Përshkak se pejgamberi në Medine ishte në moshe pak më të shtirë. Edhe tash, hadithi dihet, njihet, botërisht, se i thot Aisha, kjo për atë, gjithësisht një me një. Unë nuk e marrë këtë hadith në këtë kontekst, për do të marrë ndryshe. Si mendon në qafë sekretari bashkë islamit do të dilte në vrapë në Shkupë? Edhe a do të ishte sikur njerëzit që e kanë papë nga merin që vrapon me gruan e ti? Që në fillim, sigurisht se do kishte reagime negative. Po unë mendoj që ne të cilët jemi personalitete publike, ne duhet jemi shembull, role model, të cilët duhet të shkelim akullin të parin, për të promovuar një vlerë, që pastaj edhe njerëzit të ndjekin. Për shkak se unë shoh, tash pak bëj një digresion, pastaj do kthehem për sëritje pyetje. Edhe në politikë, keni politikanë të cilët
ndjekin disponimin e publikut. Edhe flasin ose veprojnë ashtu si është disponimi i momentali publikut. Në këtë situatë ti nuk je udhëheqës. Udhëheqës është ai i cili e shkel borën i pari, i cili e trason rrugën që pastaj të tjerët dvin pas. Ndonjëherë duhet jeni jo popullor, ndonjëherë duhet dilni të thoni nëse jeni bindur në ato gjëra, të thoni edhe nëse janë në kundërshtim me opinionin dominant publik, nëse jeni udhëheqës. Prandaj po përgjigjem kështu edhe të pyetja metaforike për Reisi. Nëse ky është mësimi profetik, ai duhet ta bën këtë edhe me çmimin se do shohet dhe do kritikohet. Mirpo me kohë pastaj njerëzit do të ndjekin. Atë që unë doja ta përmend nëpërmes saj është të bëj një dallim midis në pyetjen tënde midis asaj që është islame dhe midis asaj të cila është tradicionale. Dhe kështu. Në qoftë se ta marrim aspektin islam, do të thuim në shtetet arabe deri në kohë të caktuar s'kan pasur të drejtë gratë të vozitin veturën dhe kështu me radhë. Deri para pak kohën në Arabin Saudit. Flutem. Dhe me thënë, Hazreti Aisha konsiderohet njëra prej betejeve të cilët zhvillu, quhet Ghazwatul Jamal, quhet beteja e devës. Dhe pse ka marrë emrin kjo beteje e devës, për shkak se Hazreti Aisha ka qenë udhëheqëse e betejës dhe ka qenë duke shalu ose duke kalu në deve. Dhe tash pyetja ime është, si është e mundshme që automjeti transporti asaj kohës ka pas mundësi kjo që të bëjnë një çështje tillë të shaloj vetë devën, kurse nuk ka pas mundësi sot në vitet 2024 që të vozisë një grua veturën. Në qoftë se do të bësh dallimin me disa sa islame, kush i nxit këto interpretime të gabuara, të cilët ja shkencërisht po e tregoja shembullin e ekonomistit tregon që në çdo parametër ekonomik vendet të cilët nuk mundsojnë barazit plot grave dhe burrave janë më të varfëra, më pak të zhvilluara. Kush motivi këtu që dikush interpreton vetëm disa elemente, ndoshta edhe të cilët janë nxjerrë prej kontekstit? Unë nuk di, nga se unë nuk jam ndonjë analist i theksuar në këtë drejtim se çka ka ndikuar në shoqëritë islame dhe në shoqëritë muslimane deri në këtë kohë. Por në bazë të leximeve të përgjithshme, dija të cilën e din edhe ti, që flasim thjesht, janë më shumë faktorë të cilët sjellin deri te degradenca e një shoqërisë. Në mesin asaj është vija e parë aspekti i shkollimit dhe ngritjes shkencore. Vija e ditë është ndërhyrja politike në nivele të caktuara këtu dhe kështu me radhë. Vija e tretë është çështja e traditeve të caktuara të një popullit të caktuar në cilën një kohë të gjatë nuk kanë mund të largohen nga traditat, edhe pse kanë ditur se nuk janë tradita në rregull dhe kështu me radhë. Në anën tjetër, rritja e ignorancës bën rritjen e anës ekstreme, rritjen e radikalizmit në një kështu me radhë. Dhe paraqitja e, të them, fanatizmit në pamarë parasysh çfarë sfere shoqërore është e gabueshme, nga se njerëzit në fanatizm, qoftë ndaj grave dhe kështu me radhë, nuk sjell efektin e duhur në shoqëri. Në Zvicër përmendet para se gjithash se Zvicra është një prej shteteve e cila funksionon në nivel të lartë me punë vullnetare jashtë institucionale, jashtë punës të caktuar. Sok. Dhe të them shoqatat të cilat zhvillohen në aspekt vullnetar janë në nivel të lartë që për fat keq sot nuk isha i përgatitur të cilin një numër sa shoqata vullnetare ka në Zvicër. Dhe në mesin asaj është interesante se 60 deri 65% të këtyre shoqatave përkrahen nga gratë. Dhe është shumë më rëndësi, sidomos në xhamin ton, që ne kemi futur sektorin e grave dhe mualimën e cila është përgjegjëse dhe punëtore e xhamisë në këtë kontekst, që të zhvilloj aspektin e pjesëmarrjes së grave në xhami, për shkak se ajo sill do punë, do çështje në xhami që ne burrat s'i bëjmë dot. Dhe neve faktikisht në një shoqëri që mundojnë të funksionojnë pa aspektin e gruas, po funksionojnë me 100% e tyre vetëm 50%. Sakt. Dhe në këtë aspekt Zoti ka krijuar thotë të dytë dhe thotë duke e përmendur ajetin e Kur'anit që do mundohem të asjeli tash në gjuhën shqipe, se në gjuhën arabe për shkak se i navik na mësua përmend është shumë më kollaj për me sjell, e thotë thuaj edhe arabisht. El mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Besimtarët dhe besimtarët janë eulia rrjedh prej fjalës wali,
Fjala wali do të thotë i dashur. Dhe më thon janë të dashur njëri tjetrit, janë shok njëri tjetrit, janë miq njëri tjetrit. Ata urdhrojnë bashkërisht për të mirë dhe ndalojnë bashkërisht nga e keqja. Dhe në qoftë se Zoti i ka trajtuar këto si miq, si shok me njëri tjetrin, miqësia bujar është vetëm në qoftë se interesat e dëshmshme janë të përbashkëta të ndamen në 50-50%. Në qoftë se njëra anë do të paraqesë 51%, tjetra anë 49%, kjo nuk është më miqësi. Kjo është më faktikisht zotnimi situatës dhe shtypje dhe dhune caktume. Unë dhe ta pranoj 49% që në tim në raport me ti vetëm që fëse së mundën të marë 50%, se për ndryshe po. Pse i ka përmendur kështu, Allahu Gjeleshanu? Përshka këse gjithë ambienti dhe gjithë jeta që mund zhvillohet shëqërone, zhvillohet në pjesmarin e përbashkët, për ndryshe jo. Tash, veshja e saj, veshja ime, paraqitja ime në namaz, paraqitja saj në namaz dhe kështu me radhë, janë elemente të cilat nuk ja humbin të drejtat e saj. Sikur për shembull në qofse një zonjë në plazh nuk ka drejtë të hyjë me atë veshje në hotel mrenda. Në qofse një drejtore ndalon në hyrje mrenda me atë veshje, atë me thonë ja ka marrë të drejtat e gruas. Ki kujdes, këto qënë norma të caktuara të veshjes në vendet të caktuara. Të marrë një shembull tjetër të bashkëpunimit pozitiv ndërmjet shtetit edhe komunitetit fetar, imamve, dhe çështja e transplantimit të organeve. Ka pasur krizë për transplantimin e kornes. Kornes është një pjesë e syrit e cila mund të miret pasi që të ketë vdekje biologjike të trurit, po zemra ende punon, miret kornea dhe transplantohet të njerëzit të cilët kanë problem me shikimin. Në Sri Lanka, fillon komuniteti fetar atje, ata janë budist në duket, nuk e di cili, fillon të predikojnë se kjo nuk është ndaluar, se para prakisht, dikush pas ka thonë se është ndaluar që njerëzve dhe vdekur të mirni korne. Pas i fillojnë hoxalarët, them, ose priftërit, të predikojnë se jo, ju në këtë mënyrë vetëm i ndihmoni njerëzve për të parë më mirë, tash Sri Lanka është eksportuesi më i madh i kornes. Këtu te ne ka filluar procesi i transplantimit. Unë si mjek e di, kemi shumë problem zakonisht kur kemi raste na vdesin pacient në spital, kryesisht njerëzit tonë nuk lejojnë obdukcionin e trupit për arsye fetare. E mos të flasim pastaj edhe për marrjen e organeve për transplantim. Po çse unë kam thënë edhe kur isha ministër shëndetësie, po që se hoxhallarë do jenë ata, të cilët do u tregoj njerëzve, se është punë e madhe të shpëtoni dikuj jetën, të ja jep një zemrën ose një organ tjetër, unë jam i sigur që njerëzit do respektojnë dhe do ndëgjojnë atë mendim. Si e sheh këtu këtë formë bashkëpunimi ku shteti dhe komuniteti fetar do përcakton prioritetet për një popull, edhe do fillon t'i predikon me instrumentet e vetë. Në një, leximi, shkollimi, në dy, mirësjellja, ndaj mbrenda llojit dhe ndaj të tjerëve, solidariteti, ndarja e shtetit dhe fes, barazia e grave, për shembull vaksinimi. E dini sa ka ra numri i njerëzve tanë të cilët nuk vaksinohen, fëmijët nuk vaksinohen për shkak se mendojnë që lidhet me ndonjë smundje. Unë jam i sigurt që poshtë hoxhallarët në predikimet e tyre të premtës nuk flasim vetëm për historinë e para 1500 vjetëve, po flasim për probleme ditore, çështjen e vaksinimit, çështjen e transplantimit, çështjen e solidaritetit, shkollimit, jam i sigurt se do krijohet një fuqizim i madh pozitiv i popullit. Dakord. Dhe kjo çështje është sidomos në duart e bashkisë fetare islame këtu në Maqedoni, të cilën natyrisht ju keni kontakte të caktuara dhe raporte të caktuara me ta, që unë do të kisha uru që këto raporte të zhvillohen edhe më shumë dhe të kalohet në këtë nivel. Pika e dytë që shohun atë që vetëm ministri i shëndetësisë t'ju thotë
klerikëve fetar bën ja këtë edhe kështu me radhë, edhe kjo nuk është në rregull, nga se ministri i shëndetësisë para se t'ju thotë në këtë aspekt duhet të ketë shkëmbime të lloj-llojshme dhe bashkëpunime të lloj-llojshme dhe trajnime të këtyre hoxhallarëve në sektore të lloj-llojshme. Domethënë, bashkëpunimi do të jetë në nivel të caktuar saqë vetë të hoxhallarët të shohin dhe të kuptojnë që edhe dyse e kuptojnë ata që këto elementet nuk janë elemente dëmpruese në shoqëri, por të kundërtën. Dhe ato që e përmendën ti sa është me shpëtu një jetë të njëriut. Atë si kur e thëtë Allahun në surën 5, në jetë në 30 e një lutëm. Shpëton gjilbotën. Si kur me shpëtu një njëri, vret gjilbotën. Të lutëm, pra, koncepti si koncept është ne në krye, dhe kështu më ratë. Vetëm ajo që duhet është njëja e lidhur, ose distanca e krijuar, të krijohet mekanizma që këtë distanca në midis institucioneve shtetërore dhe midis aspekteve ose institucioneve fetare të afrohen. Mos ndjehet një hoç në një fshat të caktuar të Gostivarit se Bujar Osmani është ministri i jashtëm dhe shumë personalitet i largët nga unë. Kjo lloj aktiviteti dhe kjo lloj aktiviteti që bën dhe kjo afërsi me njerëz, kjo bën sidomos në ato të cilat janë postet kyçe, të qëmë kryetari komunës, të qëmë nuk di që kam susi i lëndës filan në hoxha i kësë mërë. Afërsia në, me institucionet këto është një prej pikave të cilat sjellë këtë besim, të cilën, ose përmes të cilës mund të qësh, lutëm mund të qësh mesajin e caktuar. Kjo ekziston në Zvicër, bjerë. Kjo ekziston në Zvicër, nuk ka asë një të keqe kryetari komunës vjen me bicikl të gjamia dhe hajftarmene. Dhe është në nivel thëmë te përthjesht i paracitur, kontaktuus, shëqërus, se cili afrohet, nuk ka asë një bodyguard me vetë, asë kërkurgja hiqë në këtë aspekt. Dhe kjo kryon të thëmë një loj ambëlsie e institucionit të caktum që kap të njërzit. Natyrisht në onën tjetër, në sektore tjera, në drejtime tjera, ju një shtetë, në drejtime tjera mund të përcjellni mesazhet se vakcinimi i njerëzve nuk mund një shtet të punoj kundër popullit vet. Ti mbysh të gjithë, ti mbysh 2 milion njerëz. Nuk është e mundshme, nuk mund me kanë shtet kjo. Me siguri prapa saj ka një element domethënës, se në qofse nuk ekziston 2 milion njerëz, nuk ekziston as qeveria. Nuk e gjithon asë gjo, dhe më thënë, këto segmente duhet të prezentohen një popull në formë sa ma thjesht që është e mundshme. Dhe, detyrimisht, kështë thënë, une, kujdesi ndaj vendit të punës së hoxhallarëve e cila në mbron neve edhe prej radikalizmit. Në qofë se, bujar, në qofë se një imam kemi me një fshatë që 17 muaj nuk kam arë rogë, dhe shytët për 50 euro që dhe shkuje me një institucion dhe majë një ligjerat. Dhe të njëtën pësën që nuk ka rrugë dalje. Dhe në aspektin tjetër e le vendin e punës, dhe nuk ka ma kujdes kush falet në basti, nuk ka kujdes ma kush që farë bën në gjamin e ti, përshka këse në humpë interesi, për fatë keq, ne nuk duhet të pëjmë këshu si imam, por edhe ne kemi familje, edhe ne kemi njërës, edhe ne kemi këshu më ratë. Unë e di se ka njërës të cilët do të thunë kë imam i këm ka i vrashtë dhe këshu më ratë, por du ishte mirë që të kuptohet në nivel pak më gjërë. Në qofë se këto imam do të kishin rrogat të regull të gjithmon dhe do të kishte po ashtu një përkujdesje institucionalet nga pasje islamet që ka dhe po ashtu edhe nga një institucionit caktum që këto njërës mos mbesin për rroga. Ki njëri nuk do në të humbe këtë vendin e punës, ki do përkujdeset për këtë vendin e punës dhe ki do përkujdeset po ashtu dhe për zërat të cilat të dëgjon mëra për shpine, të cilat ndoshta pjesërisht edhe ja destabilizojnë vendin e punës. Dhe kështu që ti me automatizm bën një regulore të saktuar për këtë shtetin. O gjë dhe një pyetje për fund, si e kemi mërgatën, unë jam edhe si, këtu jam si bujar, nuk jam si minister, po jam përgjegjës edhe për diasporën. Në aspekt arsimimit, në aspekt organizimit, në aspekt komunikimit me shtetin, si është? Unë mendoj se komunikimi me shtetin është gati i humbur. Aspekt institucional, funksional, të them një rrjedhshmëri e komunikimit shumërat është gati i humbur. Krahas asaj që ambasada jonë mundohet natyrisht në vend atje të bëjë ndonjë aktivitet këtu, ndonjë aktivitet tek atje, por personalisht... Unë jam duke punuar më falë që të ndërpreva përveç të hapim një konzulat në Zürich,
edhe pse Curihu me Bernin janë vetëm 80 km dalim, po komuniteti jonë është kryesisht atje, nuk e di tash vili si bie 40 km. Prej Curihu. Domethënë edhe ju do t'ju shërben ajo konsulat, jemi në përfundime sipër që të bëjmë hapjen e kësaj konsulate. Bukur, suksese. Sikur e përmende, konsulati dhe ambasada janë për shërbime. Kurse pyetja jote është më lartë se sa vetëm shërbime. Pyetja jote është si është raporti, si janë lidhshmërit, si janë kontaktet, si është muhabeti, si është gjithçka, që nuk është vetëm një dokument që duhet ta marr. Në atë unë e shoh se është e dobët, gjithsesi gati e zhdukur. Nuk ka faj personali atje, personali atje është me numër caktuar. Atë sa mund të bëj shërbime dhe tjetër. 3-4 vetë janë. Të lutem. Ju dini se shtetet e mëdhaja të cilat funksionojnë në nivel për komunikim të rrjetshëm, ata kanë investime të maramense në këtë drejtim sa që të ruhet ki. Dhe me thamë, në nivel shtetëror, organizimin përgjësi mund të jetë me 28 në ndorin ditën e flamurit, diçka mund të jetë kështu me radhë, por janë pikat e caktuara kështu. Kurse shoqëria që ekziston atje ka nevojë të përditshmërisë. Dhe kjo nevojë e përditshmërisë mundohen xhamiet ose klubet e caktuara, atë sa kanë mundësi me fonde të tyre personale sa mund të bëjnë këtë atu. Para se gjithashtu unë do të isha preferuar që në këtë kontekst të ketë një bashkëpunim më të fuqishëm në lidhje me mësimin e gjuhës shqipe dhe mundësia që vetëm Ministria e Arsimit të ofrojë. Ti më the se kemi mbi 300 nxënës që në xhamin e Vilit kemi 308 nxënës të regjistruar. Dhe flasim shumica janë shqiptarë. Shumica absolute janë shqiptarë, ne flasim 90% të tyre janë shqiptarë. Dhe në Vilnë kemi klasën e mësimit të lëndës shqipe, që dhe mësuesi i cili ka zhvilluar mësimin në kuadër të lapshit të lidhjeve të arsimtarëve dhe prindërve shqiptar. Mirë po prezenca e nxënësve atje për shkak të kosteve të tepërta që janë të larta për pagesë, duket prezenca. Po ky projekti që nisëm që online të jetë mësimi prej këtu, që mësuesit, sigur që ishte gjatë pandemisë me Zoom, mësuesit mbajnë ligjëratë, nxënësit prej në shtëpi të lidhen, mendon që mund të jetë praktike, se është një ide që Ministria e Arsimit e punon. Apo mendon që vetëm nëse vjen drejt për drejt mësuesi atje ose Ministria e Arsimit angazhon një mësues shqiptar për Maqedonë, si të Maqedonë, për Turqisht, edhe të ligjeron drejt për drejt me njerëzit? Unë mendoj se përgjigja është e qartë, Bujar. Atë sa kur funksionon online shkolla dhe shkolla me prezencë fizike. Po të funksionon të çështja online, do të vazhdojshim online, sakt. O gjo, faleminderit shumë, ishte vërtet kënaqësi, vërtet më pëlqejnë edhe mënyra e mendimit, interpretimit, pikpamjet tuaja mbi këto fenomene. Ishte kënaqësi që sot të bashkëbisedojmë, faleminderit edhe njëherë që erdhe. Përshëndetjet më të mira për mërgatën tonë atje. Lejo ta uroj muajin e Ramazanit, dëshiroj të pranohen lutjet tuaja edhe për ne këtu që jetojmë, po edhe lutjet e atyre që na e shikuan këtë emision. Dhe gjithat mira dhe të shihemi për ngjarjet mira vetëm. Mirësi, paçit, faleminderit, Zotë e kabullë edhe juve dhe gjithë besimtarëve, faleminderit shumë. Faleminderit shumë.